Veprimet e Kurtit e kanë shpëtuar Serbin nga përgjegjësia për sulmin e Banjskës dhe nga fërësia me regjimin e Putinit. Kështu u shpreh në një intervistë kreu e AK-s Ramush Haradinaj, duke mos kursyer kritikat për kryeministrin e Kosovës. Serbia ka bërë shumë veprime destabilizuese, por nuk është ndëshkuar fal Kurtit. Politikisht Kurti është miop, nuk kupton strategjinë gjeopolitikës, është kurtpamës ose është nga agjenda e huaja. Veprimet e tij kanë shpëtuar Serbin nga përgjegjësia për sulmin e Banjskës. Ta kishin bërë shqiptarët një deklaratë të tillë, do të ishte çuar gjithë botën në këmbë. Me akte ligjore të tyre marrin vendime për Kosovën dhe të gjitha këto Serbia i bën për shkak të ndihmës që jep Kurti, i cili e pozicionon Kosovën aq keq se ata nuk sanksionohen, në shpreh Haradinaj. Sipas tij, Kurti pranoi draftin më të keq të mundshëm për asocionin dhe tani po bën lojra të rrezikshme me ndërkombëtarët. Kurti i kanë ofruar amerikanët dhe aleatët e BE-s një draft për të shpëtuar Kosovën nga ndonjë pasojë nga asocioni. Kurti nuk ka shkuar kësaj rruge, por e ka pranuar privatisht draftin e BE-s dhe e ka lavdëruar. Të parët që kanë shprehur shqetësim për draftin e BE-s janë kryetaret e partive opozitare dhe unë. Kurti ka pranuar draftin më të keq të Kosovës, dhe në këtë kontekst Haradinaj thotë se kur të jetë në qeveri, dy janë opsionet: drafti i ri për asocionin ose opsioni i dytë është dërgimi në kushtetuese.